Lëng grevën e juris 24 personat me aftësi të kufizuar, edhe pse akoma nuk është marrë asnjë vendim nga Këshilli i Ministrave për plotësimin e kërkesave të tyre. Shkaku i daljes së menjëhershme nga greva është gjendja e renduar shëndetësore e grevistëve, ndërkohë që ata largohen nga shoqata, ku kanë qëndruar të ngujuar për 9 ditë, i kujtojnë qeverisë dhe ata janë si të gjithë të tjerët. Limiti jon, qoftë i durimit dhe qoftë nga ana e shëndetit, për momentin mbaron këtu. Sepse gjithë protestat paqësore që ne kemi bërë si para Ministrisë Punës Çështjeve Sociale, ashtu dhe para Kryeministrisë, dhe duke u futur në këtë grevë që erdhi krejt spontane, për arsye sepse shteti jon, qeveria jon dhe Ministria e Punës Çështjeve Sociale, që është direkt Ministria përkatëse për problemet e aftësisë kufizuar, na dha një shuplak me eshtjen e saj, arritëm në këtë grevurie. Me qenë se ne prisshim një përgjigje dhe me qenë se afati fundit ishte dje mbledhja e qeverisë, ku vetë nga Ministria e Punës Çështjeve Sociale na premtuan që do dilnim në një VKM, pra vendim të Këshillit Ministrave për tre pikat më emergjente tonat, dhe me qenë se ajo mbledhje mbaroi dje në një heshtje totale për këtë traget grupi, siç janë para dhe tetraplegjikët, personat më të diskriminuar nga ana e shëndetit, unë i bëj apel qeverisë duke i thënë që ne jemi futur në grevurie për të drejtat tona që s'na i mohon asnjëri, të cilat janë të drejta ekonomike. Greva urisë e filluar 9 ditë më parë, pikërisht në datë 14 prill, u mbyllë edhe pse grevistët përveç premtimeve nuk kanë marrë asnjë përgjigje konkrete nga ana institucioneve shtetërore. Akoma nuk ka asnjë vendim nëse protestat apo greva do të rinisë gjatë ditëve në vazhdim.